Kosova përballet me kërcënimet më të rrezikshme të sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kështu ka thënë Komisioni Amerikan i Helsinkit në raportin e publikuar më 30 shtator, ndërsa ka sugjeruar Shtetet e Bashkuara të mbështesin përpjekjet e Kosovës për t'u kundërvend përpjekjeve destabilizuese të Rusisë dhe Serbisë. Vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të jenë të afta për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e tyre territorial. Bosnia dhe Kosova po përballen me kërcënimet e një prishje fundamentale të sigurisë, ka alarmuar agjencia e pavarur e qeverisë amerikane. Raporti me 68 faqe i Komisionit të Helsinkit ka adresuar dhe ngërçin aktual në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, duke theksuar se të gjitha palët e përfshira mbajnë përgjegjësi për mungesën e progresit, duke i lënë hapësi Rusisë të veprojë. Teksa të gjitha palët mbajnë përgjegjësi për faktin se negociatat janë të zvarritur për më shumë se një dekadë, rusët po përfitojnë nga natyra e pasgjidhur e konfliktit. Një fund i negociuar i konfliktit dhe normalizimi midis Serbisë dhe Kosovës do ta privonte Rusinë nga ndikimi i madh politik mbi Serbinë, thuhet në raport. Komisioni Helsinkit, i cili mbledh rreth vetes 18 ligjvënës të ndarë në mënyrë të barabartë, ndërmjet dhomës së përfaqësuesve dhe Senatit të SBA-s, ka përmendur gjithashtu dhe sulmin terrorist të paramilitarëve serb vitin e kaluar në Banjsk të Zveçanit, komunë banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Pra është në interesin e Rusisë të parandalojë një zgjidhje dhe të nxjisë veprime destabilizuese nga Serbia dhe minoriteti etnik serb në Kosovë. Serbia ka influencë të thellë mbi pakicën etnike serbe të Kosovës dhe pothuajse është e sigur se i armatos grupet militare serbe që kanë kontribuar në sjelljen e konfliktit atje në prag të luftës.